Mëngjesi së parë, po shpresoj që po se së di jam kam qenë 5 muaj këtu. Pas një ndeshje në Super League, që se është si eksperiencë e parë për mua. Çfarë ndodhi te Tirana? Pse nuk filloi besimi i durrë? S'kam çfarë foli më për këtë, çfarë ka ndodhur, s'është të më interesu më. E ku mbyll këtë kapitull, kështu se nuk shqyri për parë, që të ndodhë. Si të mesazh juve për vllaznin në këtë eksperiencë dytë për më tepër që një nga ata njerëj? Mesazhi duhet më tregu në fushë. Këtu janë vendin e parë, ku më këqyrë ekipin si los, si thash jam me Tomasin, që 2-3 muaj në kontakt. Jam si gjithë, si kum pas profesor në Wolfsburg, në ekip dytë, për atje jena në kontakt, edhe kështu se kom besim nga këta, të shumë dhëtë mi u këthy këtime dyherë, kështu s'kom qafoli ma shumë, vetëm me në tërgu në fushë. Do këtë qasë në sotë në prejtë ngodat, a një prejtim të angjëllit për të shënuar? S'ka prejtë tim kurës, s'kom veç si tash dhëtë me tërgu në fushë, s'kom qafoli e tani nuk e majtë, kështu se dhe shofë. A shiko një vlasin kam bjodhe në punë kësaj? Më falë? A shiko një vlasin kam bjodhe në këtë vetë? A ke besim? Po, kam besim, po, kam besim, kam besim. Se di si përnojnë, si përnojnë profesori, kështu edhe e kumpojnë ndeshët e ekipës edhe e shoftë që janë ekipë që dojnë me gjithë bashkë me arriti shka. Suksesë. Fëndeshë.